Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit Mëshiruesit Mëshirbërësit. Krenaria dhe digniteti. Kush e dëshiron krenarin, le ta di e tërë krenaria i takon Allahut, pra le ta kërkoj prej tij. Surja Fatir, ajeti 10. Digniteti dhe krenaria e muslimanit janë veti të cilat e përcaktojnë drejtimin dhe sjelljen e tij në shoqëri. Muslimani nuk guxon ta pranojë poshtërimin. Ai e tregon krenarin dhe dignitetin në çdo rast. Ai që pajtohet vullnetarisht pa dhunë me poshtrimin nuk hyn në radhët tona, thot Muhamedi a.s. Të pranuarit e poshtrimit është shenjë e mungesës së besimit, sepse imani kërkon që njeriu të çohet kundër të gjitha formave të poshtrimit dhe kërkon qëndrueshmërinë në luftën kundër të keqes dhe padrejtësisë kudo që gjendet ajo. Pra, ti dal përballë pra asaj dhe mos pajtohet me. Krenaria është rezultat natyror i besimit në Allahun, i cili mëson se i tërë kozmosi gjendet në duart e Allahut xhaleshanuhu, se të gjithë njerëzit janë vëllezër, se sinqeriteti dhe devotshmëria janë virtyte të muslimanit dhe se në mesin e tyre askush nuk është i denjë për adhurim dhe për respekt të thellë. Islami i liron njerëzit nga robërimi i njëri tjetrit, duke i bërë të gjithë të përulen vetëm Allahut xhaleshanuhu. Njerëzit kur s'mund ta poshtrojnë atë të cilin Allahu xhaleshanuhu e lartëson, por as edhe ta lartësojnë atë që Allahu e poshtron. Në Kur'an thuhet: atë që Allahu u adhuron njerëzve nga mëshira e tij, nuk ka kush që mund ta pengojë. Atë që ai e ndal, nuk ka kush që mund ta lirojë posti. Ai është nga dhënjësi i gjithdijshëm. Këtë e ka theksuar edhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam duke thënë: dije, sikur e tërë bota të mundohen të bëjnë ndonjë të mirë, s'mund të bëjnë asgjë më tepër se ajo që ka caktuar Allahu. Por kur të mundohen të bëjnë ndonjë të keqe, nuk mund të dëmtojnë me asgjë më tepër se ajo që ka caktuar Allahu xhaleshanuhu. Kolonializimi i cili e kaploi botën islame që e sulmi dhe poshtrimi më i madh i muslimanëve. Kjo ndodhi atëherë kur u dobësua besimi i tyre dhe kur e humbën fuqinë dhe trimërinë. Muslimani është i obliguar të mbrojë interesat e besimit dhe ta dheut të vet ku jeton. Ai patjetër duhet të jetë i gatshëm që ta ruajë lirinë dhe ta mbrojë të vërtetën. Pra, e vërteta gjithmonë duhet mbrojtur nga besimtari.